Oh, this guy, history guy. He came 2 years ago to play tennis. Mendoj se ata që kanë pas mend me trajnerëve të lart nga Evropa, zotëriu Herbert Schnaubert, drejtor I European Professional Tennis Reto Matias, drejtorit të Professional Tennis Registry për Kroaci. Në përmjet të Federatës e Tenisit të Bosnjës dhe Hercegovinës, kemi rënë në kontakt të mbaj një kurs një javor për trajnerët tanë nga të gjitha klubet e Kosovës që të mund të fitojnë licencat të njohi për sport e tjera, ju gazetarët sportivë sigurisht e dini, se sa trajnerët të sport, kjo është një moment historik për sportin tonë, pra për tenisin, që për të parën drejtorin e departamentit të sportit Perizze Kolin dhe Emanuel Rejuis, Senior Program Manager, you are welcome. Tennis Registry, ma vonë ju me pytje të juja do të pytni ende. Pra kjo është një organizatë Vandermeer, e cila I ka afro 10.300 antarë nga organizatat e tenisit, si është ITB, VTA, ITF, të librit e Professional Tennis Registry 2002, pra se cili që e fiton këtë diplomë. Ku punohet dy herë në ditë, para dite dhe mas dite, së pari është pjesa teorike e cila mohat këtu në këto lokale, e pastaj pjesat praktike në lokalet në terenet e klubit të tenisit Prishtina. Cilët jenë duke marë pjesë në këtë seminar. All participants participating in the seminar. E në veçanti, mësafirët, zotriu në... In particular? Nga Gjermania, Herbert Schnaubert. Dhe from gjithashtu kolegin e ti Veso Matijaš nga Kroacia, as well his friend Matijaš from Croatia. Ne Department of Sports kisha me ju falenderuar tyne të cilët kanë pranuar këtë ftesë. Federata